Panajiri Click Expo Group ka mbledhur një numër të madh vizitorësh në ditën e dytë të tij. Një kat i tërë i këtij panajiri është dedikuar institucioneve shtetërore si ministrive, forcave të rendit, forcave RNEA, emergjencave civile e të tjerë, që në tenda të veçanta kanë ekspozuar veprimtarinë e tyre. Qytetarët ndër të tjera kanë patur mundësi të njihen me veshjet e efektive të policisë nga periudha e monarkisë deri në ditët tona dhe po ashtu të mund të shohin nga afër armët e përdorura gjatë këtyre viteve. Pjesëmarrja në panajirin ndërkombëtar të Tiranës ka qenë shumë e madhe. Kjo konfirmohet në një intervistë për Radio Televizionin Adrianet nga drejtori informativ i Click Expo Group Alban Beqaj. Risia e këtij viti është se panajirit janë shtuar edhe shoqërinë nga Tajvani që prezantojnë produktet e tyre në Shqipëri. Panajiri në përgjithësi si i organizuar nga Click Expo Group shënon hyrjen e dekadës së tretë të aktivitetit të tij. Këtë vit Panajiri Ndërkombëtar i Tiranës ofron një gamë të madhe firmash që vijnë nga 20 shtete, janë rreth 300 kompani të huaja që vijnë në këtë panajir, të cilat ekspozojnë. Një nga risitë e këtij panajiri është ardhja e kompanive nga Tajvani. Është hera parë që kompani nga Tajvani të orientuara nga një organizëm siç është dhoma e tregtisë në Shqipëri me emrin Tajtra, organizon dhe menaxhon ardhjen e kompanive nga Tajvani. Interesi që shikoni duket është i dukshëm, ka shumë qytetarë, sidomos sot që është megjithëse është një ditë e keqe, konsiderohet një ditë e bukur për panajirin. Një nga stendat që tërheq vëmendjen për produktet që ofron dhe për arredimin e saj të veçantë është stenda e shoqërisë italiane Demo Pesca. Familja Della Monica është marrë prej kohësh me peshkimin e tonit të kuq dhe përpunimit të tij. Dy vëllezrit, Pasquale dhe Enzo, në një intervistë për televizionin ton, theksuan se po shqyrtojnë mundësitë që ofron tregu shqiptar për ngritjen e një ndërmarrje për përpunimin e tonit sardeles dhe acugës. Ata u shprehën gjithashtu se ky panajir shërben për të forcuar lidhjet midis ndërmarrjeve italiane, sidomos atyre të jugut dhe shoqërive shqiptare. Noi siamo una famiglia che peschiamo il tonno. Ne jemi një familje që merre me gjuatin e peshku tonë, veçanarisht ati të kush. Por në të njëtën kohë peshkojmë edhe lojet e tjera si sardele e tjera. Pushojmë mundësin për të peshkuar edhe në ujrat tuaj territoriale. Shqipëria në këtë periull në ofron shumë mundësi, kjo edhe për shkak se jeni afër me vendin tim. Ne jemi duke menduar të realizojmë këtu tek ju përpunimin e peshkut ton si dhe produkteve të tjera të ditë. Transformacion del tonno o degli altri prodotti ittici. Ne siamo qua giustamente per vedere un po' come l'economia albanese. Jemi këtu për të parë nga afër ekonominë shqiptare, për të njohur me perspektivat e së ardhmes, që është një mundësi për të punuar në vendin tuaj. Shqipëria është shumë afër me Italinë dhe te ju ekzistojnë të gjitha mundësitë për të zhvilluar marrëdhënie tregtare dhe partneriteti me shoqërinë shqiptare. Ka një lidhje të fuqishme mes kompanive italiane, veçanërisht atyre në jug, dhe kompanive shqiptare. Tra le aziende italiane, quelle sud soprattutto e l'Albania. Një kat i veçantë është dedikuar produkteve ushqimore të qyteteve të Shqipërisë dhe Kosovës. Dursi është përfaqësuar densisht në këtë event me verat e kantinës Kokomani që ndodhet në Gjepalaj. Sipas pronarit të kantinës Blerim Kokomani, këtë vit interesi ka qenë i madh jo vetëm nga shqiptarët, por edhe nga degustuesit e huaj të verave. Verat e kësaj kantine janë vlerësuar me çmimin e parë në Festivalin e Verës Shqiptare në vitin 2012. Përveç shijes e veçantë atyre që ndron edhe në ambalazhin, duke qenë se shishet mbështillen nga etiketat të stampuara me mozaikun e arapajt dhe bukuroshës së dursit. Ne kemi tre lloje verash, dy autoktone të zonës, sheshin e bardh, sheshin e zi dhe një blend me tre varietete Cabernet, Merlot dhe Petit Verdot, që është dhe shumë hidhi. Ne kemi mërtuar me mozaikun e arapajt. E interesi këtë vit ishte sepse ka pasur edhe vizitor të huaj. Ky është edicioni 20 i panajirit ndërkombëtar të Tiranës dhe pjesëmarrës në të janë 300 sipërmarrës nga mbi 20 shtete që prezantojnë produktet e tyre dhe shqyrtojnë mundësitë e bashkëpunimit dhe hapjes së vendeve të punës në Shqipëri.